Eksperti I pandemive bën deklaratën e fort, Kovidi erdhi që të... Mjekët ekspert japin parashikime pesimiste për të ardhmen e koronavirusit të ri, SARS-CoV-2, I cili ka pushtuar botën prej të paktën 20 muajsh dhe ende nuk dihet kur do të marrë fund. Dr. Agvjat Vatopulo, duke folur në Athin për publikun e gjërë, tha se ne do të mbajmë një mask për gjithmonë dhe do të ketë masa kufizuese edhe për vitet të tjera për të parandaluar përhapjen e virusit. Eksperti thekson se askush nuk është në gjendje të thotë se edhe për sa vite do të vazhdoj kjo situatë e cila ka trazduar tashmë botën, por pohon se pandemit historikisht kanë zgjatur 2 deri në 3 vite. Megjithatë, thot ai, është e vështirë të thuhet kur do të përfundojë kjo pandemi. Për disa vite të tjera kanë frikë se do të respektojnë masa mbrojtëse. Maskat dhe të tjera masa mbrojtëse do të jenë në jetën tonë për gjithmonë, ka thënë Vatopulos, duke theksuar se ky është një virus që erdhi për të qëndruar. Mjeku epidemiolog thot se këtë vit shkollat përgjithsisht do të qëndrojnë të hapura, me përjashtime lokale, por edhe kjo hapje do të ketë kufizimet e veta. Ai pohoi se është duke u bërë një kompromis në mënyrë që moshat fëminore të mos zhytën për herë të tretë në vit pandemik, me mësim të kufizuar online dhe pa produktivitet. Deklaratat e sotme të ekspertit të pandemive vjen në vrazhën e disa pohimeve muajit të fundit për vazhdimsinë e këtij virusi që nuk dihet si u shpëndan në të gjithë botën. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.